Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 803 testime për SARS-CoV-2 dhe 101 persona janë konfirmuar pozitiv me COVID-19. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive është si vijon: 51 raste në Tiranë, 10 raste në Lezhë, 5 raste në Kamës, 4 raste në Shkodër, 3 raste në Kruj, Durrës, Korçë, Kavaj, Gjirokastër dhe Vorë, 2 raste në Kurbin, Elbasan dhe Kukës, nga 1 rast në Has, Lushnje, Mirdit, Mat, Vau i Dejës, Gramsh dhe Shijak. Për të katërt të një ditë radhazi, numri të shëruarve është më i lartë se numri i rasteve të reja të konfirmuara me COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit kemi 119 qytetarë të shëruar, duke çuar numrin në total 5139.